vetëm. Unë s'jam i fortë. Unë s'mburrem me grupe me banda vlla. Po kush merret me ty më ti je langaraq, përderisa qi pidha live ti je. Gjë ti për mua ti s'e di fare, ti s'e ke be. Ti je burr kesh. Sa kam ngrënë unë, sa kam ngrënë unë, dreka po ta kam bërë ti një burr mosha jote, del live në TikTok dhe qi pidh live ti nuk je burr për mua, ti je legen. Ore jem terezi po ti e ke parë veten. Ti je legen valla, unë s'po të shaj, unë po të them një gjë që ti. E ke parë veten tënde ti o vlla se ne. Unë jam si jam, pidha live s'kam qenë Njëherë. Ore ti e ke parë veten o shok, s'le ti me mua, ti s'di. Ti je grada më ropqire. O zorraxhi muti. Jo, jo, po po të ta bën. Ju e degeneruar, po ju e flet ti ore. Po tani ça të them, ti nuk je as grada Serena Sulës si të jetë femër, o plako. A kupton? E ça Serena Sula thotë ja. Ore ti ishe femër Serena Sula, ti po ti ishe femër Serena Sula është më e mirë se ti. Imagjinoje se ça lloj kategorie je. O koza, o profesor, unë s'merrem me këtë se ky Ti je grada më ropqire TikTok. O, o profesor, ky i çonte cigare çunave atëherë me kanaçe. Unë ja u qi motra se për cigare s'ka pas pije motra si motrat unë në Ka pasur miliona, ti s'kishe ti haje fare, shise kanaçe. Unë motra se s'ka pas pije motra unë çunë për cigare, ja u shkërdhej ato motrat, unë kush ka thënë për mua ashtu. A kupton, ose kush e ka menduar. Ë, zorraxhi muti. Ti e ka ti je ti je një një paçe pilafa ku u bëre ti famshëm. Po pro, po çfarë mendimi ke? Po djali s'është ai fare. Po ta ngopë. Po pro, po çfarë mendimi ke për këtë? Si, sette dollari. Ti s'di një gjuhë tuaja, di në një gjuhë tuaja anglisht, spanjisht, një tralalare. Jo, o Medi Seli, faleminderit, o Medi. Faleminderit Medi. Hajde çuna. Ça ke vlla? O Medi t'rujt zoti vlla. E çuna. Aquí tiene un papel, ya ahí tiene data. Già tiene dato? Posso spegnere? Një sekondë, o çuna. O, o profesor, tani dëgjo pak mua. Një pyetje kam unë me ty, sinqerisht. Pse këta sillen në këtë lloj mënyre kaq degjeneruese? Pse nuk din të sillen dhe O dok, njerëzit... ti je njeriu më pidh motrën në TikTok përderisa ti del e qin pidh live. Grazie signora. Ha, kupto, grazie. Kjo muare, o pallosh. Përderisa bën ato, këtë mendim kam për ty, plako. Ti do ngelesh si peshk, ti do ta marr unë famën se ju s'jepni asgjë ti. Profesori është i zgjuar. Profesori, profesori e ka se ia vlen është pozitiv. Ta shifsha rracën pjesë po të flas jo. Ti je lepur atje, ti je sa pika. Unë në jetën time nuk kam dalë me u viktimizu këtu. Ja ku e ke profesorin. Ja këtë kam. Unë jam mes Amerikës Latine ti. Ty të heqin brekët të nxjerrin rruga. Ma kari, mu pa marrë ja u shi ato po, motra të në Amerikë Latine, po më Faleminderit o çuna. Ja u shi rracën tënë Amerikës Latine. Ne ti ere ti rri si lepur fshehur atje ere. Ti rri si zorra atje nëpër bunkera ere. Ça më ngatërron mua ti ere. O shoku, sillu mirë ere. Unë po të them vetëm kaq. Unë do ma marr famën tërë ju e do le me zero ere. Ça fame do marrësh ti? Ti do marrësh fund, ti po Kush të ndjek ty më plako që qi pidh live, burr, 55 vjeç, o legen. Na bëni, A s'ke turp, ma, ke motër, ma, ke familje, ma, legen. Jemi në Xhamajka pa sedër, a ke fis, mër, vaj Jemi në Xhamajka, çuna në Xhamajka. O legen. Jemi në Costa Rica, Xhamajka, Meksik, Belize, ne do i shkatërrojmë këta tiktokrat. Ju jeni falso, Ju duhet zhdukeni nga TikToku se vetëm Lëm ty të qish pidh live ti. Shtari, Po jo, mlefe nuk u jepni asgjë shqiptarëve. Ju i jepni shqiptarëve, jo Po ti e ke profesori. gocën 20 vjeçe më vari kar, si del qi pidh live. Vetëm degjenerim. A s'vjen turp më bëj Jeni aty, shari e shari nga familja, nga motra, bëni vllezër. Ju s'keni sedër mor. Dilni aty Ore bëni neve nuk kemi sedër. Ju ore, tani nuk kemi. mutin. Po ti o qifsha ro burr 50 vjeç del ti muare. Ore ne jemi ne jemi pa sedër, okej. Po ti o qifsha ro 50 vjeç del qi pidh live. Zhduku nga live-i, dil nga. Zhduku mor zorr muti. Zhduku dil nga mua. Dil, dil. Dil nga live-i. Po profe na i bën Dil llalla. nga live-i. Hajde ik, zhduku o profesor. Po iki unë. Vazhdoni ju. Ik qifsha ro pik. Edhe me jep kalama bëfe. A kusuri do llapi. Dil shaj aty shaj njerëzit dhe pastaj thoj fala. Dil, dil jashtë. Ik më ripitjen e ruar. Dil jashtë. Po me diseni faleminderit vlla. Ik të rëp me diseni. Aj. Ik. Ai bë alla profe. Po donte. Çfarë keni këtë lloj live kështu që bën? O vlla, duhet të profe në një shar, në një herë kështu. Po tip që duhet shar ajo profe, më thënë që jo. Pse nuk të shan njeri ty, a dalë një budalla të shaj ty, a ke parë nuk të shan. Sheh punët e tuja dhe i rri serioz, si bikujt në qafë, ke ato live-et e tuja, kurse këta janë për të qirë rëpë të vlla. Këta ha bukën sa del nga live-i të shajnë. Ja nuk i njofte këta, bu, se u bone edhe disa vite, kot se ke emrin profesori. Jo ca kohë kam edhe unë këtu ore, po nuk e po, di Po, po, se ke edhe emrin dhe profesori, ti duhet të jesh tamam profesori për këta. Tu e profe, ta them unë apeloj. Familjen. Set është i mbarum. Ka marrë fund në TikTok shqiptar. Ne jemi e ardhmja e TikTokut. Ne jemi e ardhmja që u tregojmë njerëzve të tëra gjërat ça bëhet, na. I kam sha, plako, se s'kam durur. S'kam pas qef me sha, po i kam sha. Shumë njerëz më kanë përmys kupën. Shumica janë besprema, plako. Unë nuk merrem mo me, mo me asnjë, po shoh fallet e mia, pak miq e shok kam. Shumica janë të paftyrë, janë po Aleksin. Aleksin unë e kam byra zero, plako. Në këtë botë edhe në botën tjetër. Djali, djali, a do të vi djali apo e ka kështu djali? Do të vi djali të sqarohet apo ça O ka? profe, ai tani nuk të unë mendoja se ti ke autoritet ai, që ti thuash një fjalë ti profja, hajde kënane për hatrin tim. Mendoja se do ta bënte, po ai. Po ai më kërkon një herë vetëm mua, do që të dal unë garant, ore, Po prandaj. dil pra garanti, hy garant ai. Hy garant. Hy garant për gjysore. Nuk më pret mes. Për gjysore jo. Mbrapa gjysore nuk e di. Ja të dalë vetëm unë, të hy me Okej. atë edhe ma nis. Di. Kur të jem me atë ma nis. Okej. Jo ty ta shifsha motrën me adresë false që po më shkru me adresë usër, që po më sha. Më falni njerëz. Ta qi motrën mu më pjell. A kupton? Hajde me adresë origjinale, për nuk ta shava të në fisin, për kokë kalamajve. Çin të kesh ti më të fortin fis, ti them ta qi gru. Ose në i shok me emër që e ma për të fort. Ja qi atë grun unë pjell, 5 birra e kam. Penohem nesër, po ja qi motrën për momentin. Për momentin i shkërdhej rob, bëj domër. A kupton? Mrapa mund fitosh edhe ti, s'është një çudi, po për momentin e ke domin. A kupton? Kera krejt, të njëri, s'jam marrë mo o plako me, me TikTok, o vlla. S'jam marrë mo, o vlla, nuk, nuk jam marrë mo, se jam marrë me gjëna tjera, kam la tënë ato borxhe, o, o bish. Se kam pas menen të TikTok, or. Kam la 500.000 euro, u ishin turr ujqërit për lek, rëp qia, rëp. S'kisha pa në herë me bë njerëzit ashtu për lek. E gërsira për lek. Disi janë njerëzit për lek. Pasha kokën e familjes, më thënë njoni edhe 100 lek. Pu, në botë mos t'ju shoh me syrë. Njerëzit për lek janë egërsira, plako. Krejt ta fusin për lek, edhe vllai ta fut.